Të dashur miq, ju përshëndes. Së ritakohemi sërish në një tjetër super makeover për të parë një tjetër super ndryshim. Ndërkohë ju rikujtoj se episodin e kaluar një nën 26 vjeçare ishte pjesë e jona. Ajo ndau me ne historinë e saj rreth shtatzanisë, por edhe periudhën që pasoi. Një mesazh i rëndësishëm i cili lidhet me komunikimin gjatë kësaj periudhe. Një fazë vështirë psikologjike e cila kalohet vetëm me dashurinë dhe përkushtimin ndaj personave që kemi afër. Ndërkohë tani do të kalojmë në rrjedhën tonë të emisionit. Do të njihemi me protagonistën e ditës së sotme. Një vajzë do thoja unë guximtare me ndryshimin që ju do të shihni. Është një ndryshim drastik. Dhe kur them një ndryshim drastik, e kam me kuptimin e plot të fjalës. Kështu që qëndroni me ne në kanalin e YouTube Këshilla Bukurie për të ndjekur këtë rrugëtim të ndryshimit. Super makeover. Përshëndetje Gjensila, ju falenderoj dhe ju për përzgjedhjen. Eja të bisedoj. Më duhet të shkarta emocionuar. Po, është e vërtet, kam pak emocione. Konsideroje se një bised me një shoqe dhe emocione do ikin vetë, do ikin gjatë intervistës. Atëherë, na u prezento. Quhem Denisa Hoxha, jam 26 vjeç dhe jam nga Tirana. Si u ndje Denisa kur e telefonuam për të qenë pjesë e Super Makeover? Unë diva shumë e gëzuar dhe nuk e prisja fare, ishte diçka e papritur për mua. Dhe ku je informuar në lidhje me Super Makeover-in? Jam informuar në faqen Këshilla Bukurie në Instagram, pasi jam një ndjekse e rregullt për një kohë gjatë e ndjek dhe në YouTube. Sa i takon pamjes tënde, i kushton një kohë të gjatë apo je nga ato goca sportive që një të kapur flokë është një veshje sportive dhe del? Po, në përditshmëri jam sportive dhe bëj një kapje të thjesht, një make-up të thjesht, por që në kohë afat gjatë më pëlqen t'i kushtoj rëndësi pamjes sime dhe t'i kushtoj kohën e durë, vëmendjen e durë. Dhe kjo është pikërisht momenti më i rëndësishëm tani për të bërë këtë ndryshimin. Do të tregosh e guximshme sot? Po, pa tjetër, dua që të bëj një ndryshim drastik, thejo. Si të ka lindur nevoja për të bërë këtë ndryshim? Po, duke qenë se kam kaluar një vit pak sa stresant për shkak edhe të pandemisë ose angazhimeve të ndryshme, dhe mendoj tani është koha ideale për të bërë një ndryshim tek vetja, tek flokët, në veshje gjithashtu. Më bëhet shumë qejfi që sot do të kemi një vajzë shumë guximtare, e cila do të guxojë me lukun e saj. Dhe ndihesh gati? Po, gati. Le të nisim aventurën e ndryshimit. Fizioterapi, një spa i cili operon prej 4 vitesh dhe ofron shërbime të ndryshme në fushën e estetikës dhe mirëqenies. Në lidhje me specifikat të tipologjisë të masazheve, ne do të flasim me fizioterapisten, që e cila është edhe në fakt ekspert e kësaj fushë. Përshëndetje Aurela. Përshëndetje, mirë se vini në Jasmin Spa dhe Fizioterapi. Këtu po vjen një erë fantastike, këto dritat janë kaq relaksuese dhe po më pëlqen shumë ambienti. Ndërkohë le të flasim pak në lidhje me tipologjinë e masazheve që ju ofroni në Jasmin Spa and Physiotherapy. Atëherë në spa-n tonë ofroj masazhe relaksim, masazh suedez, masazh sportiv, deep tissue, aromaterapi. Atëherë masazhi relaksim e dim. Neve shkojmë për të marrë një masazh relaksi për të relaksuar, për të hequr komplet në energjitë negative që ndodhen në trupin tonë. Masazhi suedez është pak më i thellë, më i fortë dhe bëhet për kontraktimet e muskujve. Masazhi sportiv zakonisht e marrin persona që merren me sport, ushtrojnë një profesion sportiv që janë atletët, futbollistët,
dhe e të tjerë të tjerë. Kanë kontraktime muskuq më të rënda. Kontraktime muskuq. Deep tissue është masazh i thellë i indeve, që kapen komplet tintet e thella për të gjetur trigger pointat, kontrakturat e ndryshme. Aromaterapia është bazuar në vajrat është terapia e bazuar në vajrat esenciale. Dhe specifika e saj është e bazuar komplet në vajrat esenciale, disa pika të vajit esencial hidhen në pikat kyçe ku ndodhen dhe gjendrat limfatike, që janë në vende të ndryshme tek kyçi i dorës, tek pjesa mbrapa veshit, tek pjesa mbrapa gjuimve, që janë pikat kryesore që pastaj ne bëjmë të njëjtin masazh siç bëjmë në masazhet e tjera, thjesht aroma që vaji lëshon është kurative për personat që e marrin këto masazhe. Kështu që është një e nevojshme tani të diskutojmë me Denisën në lidhje me aktivitetin që ajo ushtron gjatë ditës në mënyrë që ti përshtasim dhe një prej masazheve. Po, patjetër. Kështu që le të nisim një diskutim me Denisën. Përshëndetje Denisa, mirë se erdha. Përshëndetje. Ndihem shumë e kënaqur që jam në Jasmin Spa sepse me të vërtetë kisha nevojë për një masazh. Atëherë unë doa të të njoh pak më tepër që unë të vendos se çfarë masazhi do të përshtatet. Doja të dija si fillim çfarë profesioni keni? Unë jam mësuese në profesion dhe aktualisht punoj si babysitter. Në rregull, si është aktiviteti jot gjatë ditës? Dita ime është goxha e ngarkuar dhe jam aktive. Okej. Okay. Qëndroni shumë në këmbë, ulur, jeni gjatë gjithë kohës në lëvizje? Pjesën më të madhe të kohës jam në këmbë dhe në lëvizje. Atëherë, të gjitha këto pyetje që të bëra unë janë thjesht për të ditur dhe të vendosun se çfarë masazhi të bëj. Dhe unë mendoj që masazhi suedez është përshtatet për ty, për të bërë kontraktimin e muskujve sepse jeni gjatë gjithë kohës në lëvizje, për të relaksuar dhe për që ti muskujt e të ndjen pak më të çliruar. Okay. Ndërkohë që Denisa është duke shijuar masazhin, unë kam vendosur të përzjedh veshjen e saj tek Dove Fashion Store. Është një butik online i cili operon prej vitit 2017, sigurisht që edhe unë kam përzjedhur veshjen time aty për këtë episod. Ndërkohë ne po i hedhim një sy faqe se Dove Fashion shikoj plot ngjyra, ashtu si kundër edhe ata kanë sloganin e tyre, një bot plot ngjyra. Kam pikasur disa veshje në fakt. Është ky fustani këtu me pika, i cili në fakt kishte edhe disa kile, thekson pjesën e bustit, mua po më pëlqen. Njëkohësisht do doja një kombinim të këtij badit këtu në këtë ngjyrë, por ju keni edhe variacione të ngjyrave të ndryshme, me një pantallon të zi serioz apo një xhaket. Duke qenë se në fakt unë e di pak a shumë se çfarë ngjyre do dali në fund flokët e Denisës, do të përpiqem që të përshtas veshjen me ngjyrën e flokëve. Një kombinim tjetër do të ishte kjo veshja këtu portokalli, duke qenë se ka ardhur pranvera tani, ose një fustan me lule, që mund të ishte ky këtu në kolore të ndryshme. Por sigurisht që veshja nuk do ja u bëj të ditur tani, sepse ju do të ndiqni videon e plot për të parë ndryshimin. Keni nisur masazhin e fytyrës. Po. Çfarë tipologjie lëkure ka Denisa? Denisa, klientja jonë për sot, ka një lëkurë të thatë edhe pak mikse. Por gjithsesi, neve do t'ja bëjmë tre pikat, që bëhen tre hapat, që bëhen në çfarëdo lloj trajtimi. Pikë së pari, siç jemi duke bërë tani, është latte ose qumshti, i cili heq të gjitha papastërtitë e lëkurës, edhe make-upi. Hapi dytë, cili do t'jetë? Hapi dytë do t'jetë toniku, i cili e pastron lëkurën më në thellësi dhe gjithashtu regulon pH-in e lëkurës. Që është e nevojshme dhe kjo? Patjetër.
dhe hapi të cili do t'ishte dhe më pasun do t'ili të vazhdojnë punën. Hapi të tret dhe shumë i rëndësishëm është skrabi, i cili e pastron lëkurën më në thellësi, heq të gjithë lëkurën e vdekur dhe qelizat e vdekura. Atë unë po ju ndaj të vazhdojmë punën. Dhe ne sa le ta shijojmë dhe do të shihemi vetëm pas pak. Dhe fytyrës. Shumë mirë, ndjehem shumë relaksuar. Mozat i ndjehem më të ngritura, fytyrën e ndjehem më të butë, më të hidratuar dhe gjithashtu dhe masazhi ishte shumë qetësues. U bëhet shumë qefi që je kënaqur. Ndërkohë duhet të njoftoj se unë veshjen e kam përzgjedhur për ty, por po ta lë sekret. Dhe tani ka ardhur momenti që të shkojmë drejt A3 Glam Studio për të ndryshuar lukun tënd. Le të shkojmë. Përshëndetje Dorina, takojemi sërish pas një bashkëpunimi shumë të suksesshëm. E vlerësojmë këtë fatin. Kemi ardhur për të bërë një tjetër super ndryshim. Jeni gati ju? Ne jemi shumë gati, dhe shumë që dhe Denisa të jetë gati. Okay. Të bëjmë një ndryshim që do quhet me të vërtetë një ndryshim. Ti referohemi pak ngjyrës, sepse ne duam që në çdo ngjyrë që vendoset në kokë, përveç se turojmë shëndetin e flokut, të krijojmë identitet. Sigurisht, dhe ne për këtë kemi ardhur. Eja, të vazhdojmë ti? Kolta. Denisa është vajza që do marrë shërbimin tonë sot për të bërë një ndryshim të lukut në flokë edhe në make-up. Kështu që këtë pjesën do ta kompensosh ti, besoj më së miri. Do ulim ne. Atëherë, ndryshe nga episodi i kaluar, kësaj radhe kemi një gocë me flokët më të shkurtër. Dhe ne urojmë shumë që Denisa të jetë gati, të pranojë ndryshimin, të bëjmë diçka që të jetë detyrimisht ndryshe nga linja që ka përdorur për një kohë shumë të gjatë ose më saktë ka të orientuar edhe në bazë të tipareve të fytyrës, të ngjyrës së syve. Bëjmë diçka që të duket ndryshe, të jetë bukur e kuruar, por ndryshe ndryshe. Sot kemi ardhur për të eksperimentuar, kështu që si mendon çfarë tonalitetesh? Ah, kjo është surprizë. Surprizë. Jo, tashë nuk do zbulojmë, do t'rregojmë asgjë. Ne duam thjesht që të jeni të fokusuar, ta mirëprisni dhe të bëheni kurioz të gjithë nga pak si do shkojë gjithë procedura. Dhe sigurisht kryesori është që Denisa ta shijoj. Ta shijoj dhe ta shijoj deri në fund madje. Pa hezitim fare, do marrë një trajtim totalisht kujdesur për të ruajtur shëndetin e flokut, për të bërë një ndryshim që mund të jetë ndoshta edhe natyral, por edhe pak i guximshëm. Të nxjerrim në pak tiparat më të bukura të Denisës, si edhe pse është shumë ngjyrën e syve. Patjetër që po. Ta ndjekim, ta ndjekim. Po, kështu që po ta lëmë dorë, është në duart e sigurta këtë ditë. Patjetër që po. Dhe le të shohim rezultatin më vonë. Okay.
shikoni mbi tavolinë janë disa produkte të cilat do të bëhen dhuratë për Denizën. Kujdesi për flokët nga Helen ka mundësuar një shampo dhe një serum të cilat të ndihmojnë në evitimin e majave dyshe, dendësimin e flokëve, regjenerimin e flokëve dhe shkëlqimin e tyre. Sigurisht të gjitha vajzat të cilat paraqesin probleme të tilla mund të drejtohen në faqen Kujdesi për flokët nga Helen për të rikuperuar këtë problem. Gjithashtu, një tjetër dhuratë e cila ka ardhur në fakt nga Pochibi, janë disa vaf, janë handmade, kështu që kushdo nga ju ka dëshirë të bëj porosin ashtu siç vetë dëshiron, mund të drejtohet në faqen Pochibi. Këto janë dhurata të cilat do t'i marri Denisa vetëm pas pak. Momenti make-upit. Çfarë make-upi do të bëjmë në mënyrë që të shkojnë shumë me këtë ngjyrën perfekte të flokëve që ka dalë? Për ngjyrën që kemi realizuar të vajza, patjetër që do bëjmë diçka glam, do të vendosim qerpik, do punojmë gjithashtu edhe me konturet. Me zi pres të shikoj përfundimin e gjithë këtë ndryshimi. Ditë shumë intensive për të arritur në këtë ndryshim kaq të bukur, por edhe drastik do të thoja, sidomos me ngjyrën e flokëve. Jemi shumë të kënaqur dhe ju falenderojmë shumë për profesionalitetin që keni treguar në bashkëpunimin ton. Është falënderim edhe për ne, nga i gjithë stafi edhe nga Tre Glam Studio. Për ne është një vlerë e shtuar tregut, sepse ky sallon është i fokusuar vetëm në trajtime në tërësi të linjës femërore. Dhe mund të them bindjen që ne jo vetëm e kuptojmë, por ne jemi klienti në këtë kohë. Ndaj dëshirojmë që shërbimi të jetë i fokusuar totalisht nga kokat e këmbëve. Dhe pse jo ta gjejmë veten gjithmonë, jemi ne partneri i besuar i një shërbimi profesional në tërësi. Mund të afrojmë shumë kollaj edhe me një gift card që ti bëjmë miqtë tanë, që janë sa më afër nesh dhe shërbimeve që ne ofrojmë nga hëna në të diel. Ju i bëni femrat të ndjehen të bukura dhe të lumtura. Mendoj tani të kalojmë tek goca, të shikojmë ndryshimin, sepse ka ardhur momenti. Ka ardhur momenti final. Ka ardhur momenti final. Pozicionojemi këtu. Dhe tani është momenti të kthehesh dhe të prezantohesh me veten tënde të re. Një super ndryshim. Dukesh sikur je njëri tjetër, nuk ngjason me vajzën Shitakova në fillim.
ndihesh? Ndihem shumë mirë, nuk mund ta besoj që jam mund të vrashë dhe të më bëj çike. Je bërë shumë e bukur. Je bërë si një star. Premtuam një super makeover dhe besoj se ja arritëm qëllimit, nuk ju zgënjyem. Falenderojmë Atre Glam Studio, të cilët mundësuan një lyerje perfekte flokësh, sigurisht Yes Skin Spa and Physiotherapy, Dove Fashion, Pochi B dhe kujdesi për flokët nga Helen. Së bashku do të ritakohemi ditën e shtunë në orën 19:30 në kanalin e YouTube Këshilla Bukurie. Na ndiqni për të tjera ndryshime. I cili, qa është kësë super mesaj, mërë zotë? O, e, mos nga to lafe që e kam dhe tre... Ande, shiko të jo mua. Êshtë me është tira aksioni. E, oqoni, oqoni, dojnë bashkë pak shoko që mos afrojnë këtu. Mirë. Me veshët, më falë. Ua, nuk mundem më. Se episodin e... Jo unë, o unë, që jam unë? Armi, që nuk e di si ta vazhdoj më fjalin, tani dojtë. Bukurie për të ndjekur këtë rrugëtim të ndryshimit.